Rikthimi i taksës së shesh dhe lufta ndaj krimit, oligarkëve, burokracive është ajo çka premton Partia Demokratike në programin e saj për zhvillimin ekonomik. Në një tryezë me bizneset, lideri i opozitës prezantoi paketën e masave për sipërmarrjen dhe kthimin e ekonomisë shqiptare në tërheqje për investitorët e huaj. Taksa rama për karburantët, prej rreth 30 lekë për litër, 300 të vjetra, do të shfuqizohet me një herë. Kjo nisëm do t'jap efektet tek biznesi madh, tek biznesi vogël dhe tek ekonomia në tërësi. Tash tatimi i shesht në nivelin 9% për tatimin mbi fitimin, tatimin mbi të ardhurat nga paga mbi 30.000 lekë, sepse 9-30.000 lekë do të mbetet zero, tatimin mbi të ardhurat e tjera personale dhe kontributin e punëdhënësve dhe punëmarrësve për sigurimet shoqërore. Për biznesin e vogël, PD deklaroi se do të rrisë fashën e TVSH-s në 14 milion lekë xhiro. Basha prezantoi edhe një paketë të veçantë për bujqësinë, ku do të garantohet një mbështetje prej 100 milion dollarësh në vit në subvencione direkte, blerja naftës pa akcizë dhe mbrojtjen e prodhimit vendas. Për të frenuar emigracionin dhe dobësimin e fuqisë punëtore, lideri demokrat premtoi dyfishim të buxhetit për arsimin e lartë dhe 10.000 stazhe të paguara në vit për studentët.